Familia Avdija i ka hapur dyert e mortit pas ngjarjes së rëndë që ndodhi dje në Potam. Të tronditur ata ende nuk e besojnë që vajza e tyre 7 vjeçare nuk jeton më. Drejtuesi i një skafi një herë shet punojës policie i mori padrejtisht jetën vogëlushës së 7 vjeçare, e cila ndodhi në bregun e detit duke pushuar me prindërit e saj. Në lagjen ku jeton familja Avdija ka rënzia. Askush nuk fletën, nuk do të komentojë tmerrin e një ditë më parë. Nuk flasin. Ka vetëm lot dhe vajtim pranë zonës ku jeton të familja Avdija, para se të emigron të drejt Anglis. Askush nuk e beson që vajza 7 vjeçare Jonada nuk do të jetë më me ta. Familjar, miqet e afërm janë mbledhur për t'i dhënë vogëlushës lamtumirën e fundit, ndërkohë që pamja rënqethëse vinë nga plazhi i Potamit në Himar, ku një ditë më parë vogëlusha 7 vjeçare u përplas për vdekjen nga skafi që drejtohej nga ish efektivi i policisë, Arjan Tase. Një kukull ishte vendosur pranë vendit ku e vogla ndroi jetë, një lule po ashtu, ndërsa rrobat e prindërve qëndrojnë ende mbi shezlong. Plazhi është i boshatisur, pushuesit e kanë braktisur atë në shenjë proteste për papërgjeshmërinë që shkaktojnë ngjarjen e rëndë të një dite më parë. Familjarët janë të shokuar dhe nuk i ndajnë syt nga fëmijët e tyre, sepse gjithkush mendon se mund të bëhet viktima e radhës në një vend ku i forti bën ligjin dhe shteti nuk duket askund.